Tani tjetra, vjen grupi i valtarve, tash na vin valtart. Disa djem, disa qika, edhe hin sol, të veshun, të lejisun mirë, e thujnë muzikës, që që t'ju e zbishtin e që aty, se e kam valen unë e këtu. Thuti që e ki obligim t'i, pa e morë vesh, dishka për me ta morun ju zbit, pa isjet e mija, zërimi jam. Zdo zgjidhje ka një problem. Kesht e kusheri që i din tana. Thashta pys për drejtat e autorit. Matem zonë, zditi më kalzoj. Shko tha, pyta apiku. Bolli thash po dishe, masi më kalzoj ku me shku. Tani, edhe artistëve ju kërkohet ark fiskale. Sektorit artistik veçanarisht ati muzikor, nuk po i afrohet asistencë juridiko-administrative. Statusi një artisti edhe sot e kësaj dite, po lëkundet se prodhuari art muzikor. E drejta autorsis nuk po mbrohet. Shumë për shpenzime. Që tash po ta marrë qëtu? Se ki mo që t'kolli? Tjetra! E, mërë burë, qka s'ne i mënje, qka s'po shumë tash, se jene kena avancue. I t'i një rindorësëm me bo qef. S'qohen, mërë me kësy, këtë një herë, i bëjë shumë dorësëm atë për burën, për shtolla, në ku mëshën. Nga loj sahona shtë rëbuken që buken një berektoja ato. Pasivitetit as morve te në diskutimin e se cilën familje. Thire po thëmë. Se thire. Thire po thëmë. Se thire. Thire morë sajna ka thire neve. Po qa me thire bre? A i veç vjen hane pjen që aty ullet edhe kur nuk se. Për pilimi i listës e dasmorve edhe kjo një problem shumë serios. Jo se zbën pa i thire. Ata neve në kanë thire. Pëshit e por, 7 vlazni. E thirë vesh njonin me grue pa fmi. Pëshia tjetër, 5 vlazni. Qohet e thirë me gro e me fmi. Për ata të portë ko ma shumë dashni në thonë drejtën. Këta tjerë që e thirë i komplet shumë se vdali, po ta kalëshin atmosferën. Shumë bre shpenzime. Qetos për të japë. Që po vi që do ka dole e kujdes tash se ka me sulmu. Tani tjetra, asë di njëri cilat jonë bijat, asë cilat jonë mesat, asë cilat jonë shpis, bele shku vajdorë zë me detejem, pyshër edhe farftyra, që është ju. Kërkun si shin heq ftyra tunët, pe vetin jonë në marë bre do pëmë duken si tjetër rocë, si japonez, si kinez. A thua, a do të perceptojme ndo një herë, si shoqeri këta, për kufizima, për dashurina? Dashuria është i liri, humor dhe aventur. Kam frikë se qokolata nuk shkonë me dja. Asë vera ku që me rasot. Dorë smët moderne, kena avancue.